Gjatë paradites së sotme, një delegacion shqiptar ka vizituar Piana, degli, Albanesi, një qytezë 35 kilometra larg Palermos, e cila është e populluar nga arbëreshët, shqiptarët që kanë emigruar aty që nga koha e Skënderbeut. Banorët e qytezës së veshur kuqezi, me rastin e përballjes së Itali-Shqipëri për kualifikueset e Kupës së Botës, kanë mbushur rrugët duke dhënë përshtypjen e një feste të vërtetë. Delegacioni shqiptar i përbërë nga Presidenti Duka, Sekretari Shulku, antarët Komitetit Ekzekutiv në FSHF dhe ish kapiteni Kombëtares Lorik Cana janë pritur me ovacione nga shqiptarët e shumtë. Presidenti Duka vlerësoi dhe i shprehu mirënjohjen komunitetit arbëresh për ruajtjen dhe vlerat e traditës dhe gjuhës shqipe ndër vite. Ka ruajtur kulturën, ka ruajtur gjuhën, është ndryshe. Të dëgjosh ato fëmijë të vegjël që fillojnë shqip sot pas 500 vitesh, është vërtet një emocion i madh që jam shumë i lumtur që e përjetova realisht sot këtu. Ju falenderoj shumë. Ju falenderoj në emër të gjithë shqiptarëve që keni ruajtur kulturën tonë. Ndërsa edhe Rai Sport përgatiti një reportazh mjaft interesant për këtë qytez, Piana, degli, Albanesi, që ishte veshur e gjitha kuqezi dhe është në mbështetje të kombëtares sonë.